Zoti, kur bëri Shqipërinë, e bëri ditën e diel kur ishte pushim. Me këtë gjasje pozitive, shefi i qeverisë shqiptare kërkoi nga të gjithë ministrat dhe kryebashkiakët e tij që 2024 të kthehet në një sezon turistik cilësor. Puna nisi nga siguria, temë të cilës i dedikoi një konferencë të posaçme me synimin që vendi të kthehet në një atraksion mikpritës dhe të sigurt. Për të garantuar që kjo kërkesë të vijë në rritje dhe të mos goditet nga mungesa e ofertës apo nga cilësia e ulët e ofertës. Siguria të jetë simboli i Shqipërisë për turistin. Kemi hyrë në Champions League. Ne nuk e kemi të konsoliduar pozicionin tonë. Duhet ta konsolidojmë. Për të përballuar fluksin e turistëve, shërbimet e hotelerisë në vend kanë nevojë për staf të kualifikuar. Për këtë arsye, Rama i bëri thirrje shqiptarëve që janë larguar që të rikthehen atje, duke i joshur ata me pagën. Çfarë kërkoni atje? Pse rini atje? Shqipëria, fal kësaj fuqie që po merr nga turizmi, do të ketë pagat më të mira në rajon për punojësit e kualifikuar në turizëm. Investimet në infrastrukturë pritet të vinë në ndihmë fluksit të turistëve. Kryeministri së bashku me numrin 2 të qeverisë, njëkohësisht edhe ministre e linjës, treguan për vepra që pritën të përfundojnë apo garat e reja ndërkombëtare që do të hapen. Në Korik, në Gusht dhe në Vijim do të kenë të hapur segmentin Thuman Kashar me standarde totalisht të tjera, po ashtu kënaqësi që të hapin tunelin e Llogaras. Gjatë muajit maj do të hapen dy gara ndërkombëtare për dy porta. Një port nga ajri dhe një port nga deti. Hapim garën ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri të Durrësit në Porto Romano. Kemi edhe një garë tjetër ndërkombëtare, atë të aeroportit të Gjirokastrës. Ministri i Turizmit u rikujtoi bizneseve buzdetit për koshmërinë e lejeve me të cilat janë pajisur. Kjo që një ndryshe biçbare. E theksoj edhe njëherë, strukturat të përkohshme, të pajisura me leje nga Këshilli Kombëtar i Territorit të përkohshme, që do të thotë me materiale të lehta të lëvizshme, të cilat në fund të vitit duhet paketohen dhe jo të përfitohet për t'i kthyer në beton. Jashtë vëmendjes se nuk janë lënë turistët nga Kosova. Dhe gjatë periudhës 1 maj, 30 shtator dhe 1 nëntor 28 shkurt, nuk do të ketë fare kontroll pasaportave dhe kartave të identitetit për shtetësit e të dy vendeve tona. Objektivi i qeverisë për 2024-ën është që vendin tonë ta vizitojnë 14 milion turistë, ndërsa në 2030-ën numri duhet të shkojë në 20 milion.